Më 3 prill 2024 në një mbledhje të konferencës së kryetarëve që zgjati 30 minuta. Partia Socialiste miratoi me procedurë të përshpejtuar krijimin e komisionit posaçëm parlamentar për gjoja dezinformimin me ndikim rus te mediat online. Në fakt ky komision do të strukturë dhune në dorën e Edi Ramës kundër mediave të lira që denoncojnë aferat lidhjet me krimin dhe pazaret e tij me qarqet mafioze. Krimi i këtij komisioni censure është mbivendosja mbi organet kushtetuese të monitorimit e hetimit të mediave. Si AMA, Komisioni Parlamentari Medjave dhe organet e drejtësisë, sepse ky komision kundër medjave Edi Ramës i intereson ta ketë në dorë si kërbaç, duke e komanduar nëpërmjet grupit të deputetëve të PS-s, të cilët do shpallin të lidhur me rusët dhe do bllokojnë e ndëshkojnë çdo media online që do piketojë babloku. Siç dihet, projekt ligjin e censurës kundër medjave Edi Rama e ka paraqitur 8 herë gjatë 11 viteve në pushtet, maskuar si paketë antishpifje dhe procesve të rregullimi, por ja kanë rrëzuar SBA BE duke i cilësuar projekt ligje si në vendet diktatoriale. Prandaj Edi Rama, duke mos u lejuar të miratoj ligjin për censur ndaj medjave, sajoj komision parlamentar për të përdorur kundër medjave që nuk ka mundur t'i bleje t'i përdor. Ka një fakt që vërteton se këtë komision censure, Edi Rama e ka krijuar për t'i mbyllur gojen atyre që denoncojnë aferat e tij dhe të familjarëve e klaneve mafioze të lidhur me të. Më 14 mars 2024 të emisioni Opinion në TV Klan, deputeti Gazmend Bardhi paralajmëroi se do publikonte provat e reja nga dosja Xhibraka për përfshirjen e Olsi Ramës, por emri dhe fotografitë e tij janë hequr nga drejtuesit e policisë dhe prokurorët e dosjes. Më 15 mars Edi Rama urdhëroi Bledert Çuçin të propozonte dhe depozitonte te Lindita Nikolla komisionin e posaçëm parlamentar kundër medias maskuar si gjoja, komision kundër dezinformimit me ndikim e financim rus. Më 21 mars te emisioni Opinion në TV Klan, kryeministri Edi Rama paralajmëroi dhe kërcënoi mediat e lira të mos publikojnë materialet e dosjes Xhibraka. Mbasi sipas tij janë shpifja dhe do përballen me padi penale, të cilat babloku tha se i ka fituar të gjitha. Ndërsa më 28 mars, kur u publikua dosja Xhibraka, Lindita Nikolla e futi për miratim urgjent, ndërsa më 3 prill e miratoi duke e kaluar për votim në parlament pa konsulencë me mediat. Edi Rama ka një historik konkret për blerjen e mediave dhe sulmet me gjyqe, sekuestroi bllokime të atyre që nuk ka mundur t'i bleja po nënshtroi, prandaj themi që komisioni nuk ka qëllim bllokimin e ndikimit rus, sepse nëse Edi Rama ka objekt real ndalimin e ndikimit rus, le ta filloj me hetim parlamentar urgjent për mafjen e bankave të agjensive të mikrokredive, si Raiffeisen Bank, OTP, ABI Bank, e BKT, Jute Credit, Transit, Besa, Credit to All, Final, Credo.al, që kanë lidhje me mafjen e Vladimir Putin dhe ushtrojnë aktivitet të hapur në Shqipëri me pazare, licensime dhe ortakëri të guvernatorit Genceiko. Madje edhe Microcredit Albania e Lendal, që bashkëpunojnë me ato, janë ortakëri të gruas dhe kunatit të guvernatorit bankës së shtetit Genceiko, i cili u ka hapur derën dhe i mbron duke i bërë karshillëk SBA-ve.